mirë se ju gjem në shtëpi tuaja. Faleminderit shumë që do të djelni tani kohën për të qenë pjesë e emisionit Familja Jon. Familja Jon këtë të diel ja ka kushtuar fëmijëve dhe prindërve. Në pjesën e parë të emisionit bashkë me psikologun Visar Sadiku do të flasim për vlerësimet psikologjike të fëmijëve, shenja alarmuese dhe identifikimi i problemeve në fëmijëri të hershme. Kur fëmija fillon të ecë, njohjen e prindit, gugatjet e para, atëherë rekomandohet më u bë filloj vlerësimi. Për një arsye. Në të vërtetë që fëmijëria e hershme është një periudhë shumë dinamike dhe nuk mundesh me arrit me bërë një diagnostifikim të mirë fillë. Pjesën e dytë do të flasim për prindërimin dhe për aplikacionin më profitabil të prindërimit pozitiv Folea. Prindërimi është një proces i cili ka tre synime kryesore. E para, të siguroj ushqimin dhe sigurinë e fëmijëve. E dyta, ti përgatis fëmijët për jetë dhe për shkollë, dhe së treti, të bëj atë që konsiderohet transformim ose transferim i sistemit të vlerave. Se cili prind ndryshe funksionon kur është pa fëmijë ose vetë si individ, ndryshe kur është edhe që e ka edhe një fëmijë në jetën e tij. Duke i parë këto sfida, ne normalisht kemi programe të ndryshme që përfshin për shembull programin e vizitave në shtëpi. Për krahjen në shtëpi përmes punëtorëve shëndetësor, infermierëve, mjekëve familjar, programe të ndryshme që synojnë në rritjen e qasjes në edukimin e hershëm. Në bisedën e fundit këtë të diel flasim për rëndësinë e sportit të fëmijët bashkë me profesorin Betim Sulejmani, koordinator i shkollës së futbollit Ramiz Sadiku. Vetmja mënyrë për largim nga teknologjia në ditët e sotme është sporti. Po ashtu është duhet me pas kujdese në të ushqyrit e shëndetshëm. Takohemi të dielën në ora 16 në Kanal 10. Emisioni Familja Jon me Saranda Bujupi Rama mundësohet nga Pinea Medical Center, Atlantic Group, Poliklinika Da Vinci.